Ra Tërmeti ishte një shtatori, mori plasëritje. Nuk them se nuk mori, po kur ra i nëndorit... Si gjashtë nëndorit? E, ishte gjashtë nëndorit, atëhere... Ja, po një kështu, si që është të shte. E sa herë binë Tërmet tre balë, si kanë ra ato, këtu binë shtuf, ra në fqi. Kemi fotot e metet pare, kemi fotot. Në telefon. Qëfar ju ka thënë bashkia dhe tani administratorit? Ne shkum bom letrat si gjithë tjerë që asho. I herë na kishin fut ke dësë dyshi. Që për dësë dyshi i herë s'ka nuk ishe dakord fare. Që kur e kina firmas nuk e kina ditë sa dësë dyshi. Si i veshin me lapsa të si për masa nëjnë. E firmas o e filloj të aja. Filloj nga para. Erdhen ato të inxhinieri i komunës. Po? Edhe me letër, kemi letër aty. Në ndërtim me thonë, se s'na ifte neve si pushim atë marë gjatë. S'na këtë ditë jo. Pastaj më fare, e këthyn. Nuk në ardhërgjit ka arë fare asë njëri, zero. Për s'ka arë kërkush me, si u desh qefje t'yne. Si u desh qefje t'yne, se të kërkush fare, fare, me na pa. A të rëzit nuk e t'yne se kërkë mu shpin, jetë vitë. Për zotin? Na thëmë që na mojnë telefon, një në atje, një zonjë, që punon atje, na tha një në skolifiku. Po mirë i thasho, si jemi skolifiku ne, ku do shkojmë ne të she? Bashkia modhe. Qa do të nasho? Ke bashkia modhe. Nuk kam si të rikë të, jo, asket e tre tjera tja. Tre dhoma t'i keni, po thua se të blokojnë një dhoma përdojnë. Vetëm bajon e përdojmë se s'kemi ku të shkojmë, edhe atë dhoma tje. Nuk kemi ku të shkojmë. Qa e dhoma rrini të tre? Ne atë rrini të tre. Këtu e keni kaluar në të dimrin me shi... Me shi, vite mërëm, keni në dejë një e ca, keni në qutë, se thoshim, ushem, faqe e mundit të shi, ushem ose nej. Bonus nuk keni marrë që të shkotë nuk keni në të qera? A, jo bonus, për ne nuk i në morë edhe një pak kafe, më të voglen, ose një kile sheqerë, se bo më pak se kafja. Bishëm shimek nej. Nuk e kina morë. Asë si kile urizjo, asë i kokër urizjo, asë i gjofara, zero. Ne, këtu në fakt, unë, familje ime flasë për këshpinë time, nuk egzistoj për të lëshë pushteti. Nuk egzistoj fare. Ja, ja, ne s'majmë shpres fare, balaj. Fare. Mua vjen shumë keq njerë për këtë gjëndje që jeni, është e pa mendushme që shteti të alërë në këtë gjëndje qytetarën e vetë, duke rezikuar jetën çdo ditë, juve mund të bjerë që ati janë kokë çdo ditë dimri, me këto shira, me këto rebeshe, dhe jeni duke rezikuar jetën fakt që qëndroni këtu. Por, kjo qeveri dhe kjo bashki ka dështuar dhe kanë të reguar qartë që kanë dështuar. Për kundrejt asaj që po ju ndodh juve, pak metra më poshtë, këta i rindërtojnë shpit atyre që kanë vila tre kaqe, unë e kam denoncuar po ashtu nga pak metra më poshtë, në Fortus, ndërtoni, shpin... Kemi miqë, kashar, kemi miqë, lokale dasme. Ndërtonin atë, ndërtonin shtëpin e Lulagës i cili kishte ndërko vila me tre kate. Dhe ju këtu që keni nevoj për të futur kokën e i vënd të sigur, të asë nuk ju qasin në dyrët e institucioneve. Dhe kjo është e të mërshme. Kuptohet që dhe 90 dit ju kanë gjelur, me datë 25 prill merë fund gjithë shka dhe drejta juaj ja u garantoj që do të shkojnë në vënd dhe ne do të kthehemi këtu, po do të kthehemi për të dhenë atë që ju takon dhe për të rindërtuar shpinë si që ju takon dhe do të jemi dhe unë këtu prezente bashkë me juve, sepse do meni atë që ju takon, nuk është se do të ju bëjnë në ndere, thjesht shteti, qeveria e re do të kujdeset për ju si që meritoni dhe ju duke ju lënë në mëshirë të fatit që mund të ndodhi çdo gjë, sepse kanë heqë komplet vëmendjen nga qytetarët, ata e kanë vëmendjen tek mafia, tek parat e veta, tek që shkojnë të hanë dreka darka në Dubai, dhe kanë humë vëmendjen nga ju.